Dje rreth orës 18:30 minuta, 65 vjeçari AB nga fshati Çegrani Gostivarit në sektorin për punë të brendshme Tetov ka denoncuar se rreth orës 15 në rrugën Beliçica në Gostivar ka qenë sulmuar fizikisht nga 3 persona, dy prej të cilëve i ka njohur personalisht. Inspektim në vendin e ngjarjes ka kryer ekipi nga stacioni policor në Gostivar dhe merren masa për zbardhjen e plotë të rastit. Dje rreth orës 17:25 minuta në sektorin për punë të brendshme Tetov është denoncuar zjarr i cili është përhapur në hungarin për bagoti pronë 38 vjeçarit RB nga fshati Grupçini i Tetovës. Nuk ka pasur persona të lënduar kurse është djegur një sasi më e madhe ushqimit për bagoti, si dhe kulmi i objektit. Me intervenim të ekipit territorial kundër zjarreve Tetov, zjarri është lokalizuar në tërësi. Edhe gjatë ditës së djeshme në Tetov janë realizuar aktivitete për zbulim dhe sankcionimi ligjor të veturave të keq parkuara apo parkimet jo të rregullta, kështu që janë sankcionuar dhe janë ngritur me anë të shërbimit komunal të Merimangës gjithsej 21 vetura, të cilët kanë penguar qarkullimin e lirshëm në trafik dhe atë në rrugën e Ilindenit, Iliria, Blagoja Toska, 29 Nëntori, JNA dhe Boris Kidriç. Me intensitet të njëjtë këto aktivitete do të vazhdojnë deri në fund të muajit dhe kryesisht në gjysmën e parë të muajit të ardhshëm, kur në Tetov pritet rritja e frekuentimit në trafik. Sektori për punë të brendshme Tetov apelon deri tek prindri që kanë fëmijë të mitur, kryesisht të moshës prej 10 deri në 15 vjet, të kenë kujdes të veçantë se si dhe për çfarë i përdorin telefonat e tyre celular, para se gjithasht çfarë video lojra luajnë gjatë përdorimit të tyre, kjo për arsye se në mes të rinjëve që janë shfrytëzues të rrjeteve sociale, konkretisht adoleshentët, kohëve të fundit janë aktuale disa video lojra me përmbajtje dhe mesazhe kontraverze, të cilat shpesh sugjerojnë procedurë të rrezikshme për jetë dhe prime vetvrasëse. Sektori për punë të brendshme në Tetov gjithashtu apelon deri tek prindrit dhe arsimtarët në përshkolla që drejt për drejt që u bëjnë media adoleshentëve për këtë dukuri, si dhe pasojat negative që sjell, gjithashtu të kenë kujdesi dhe me cilin i shpërndajnë të dhënat e tyre personale, fotografitë, videoklipet dhe gjërat të ngjashme, pse për arsye se të dhënat e shpërndara personale në rrjete sociale më vonë mundet që në mënyra të ndryshme të keqpërdoren.